Në ceremoninë e pritjeve të organizuar në xhaminë e Bubekër morën pjesë autoritetet lokale dhe qendrore si dhe përfaqësues të partive politike për të shprehur urimet e tyre në festën e Kurban Bayramit. Kemi rastin në ndjerin sot të urojmë të gjithë besimtarët musliman gëzuar Kurban Bayramin. Kjo festë e besimit e krijuar e bazuar me një sakrificë mbar gjithmonë edhe mesazhin e humanizmit, solidaritetit, ndihmës, dashurisë për të tjerët, sidomos ata që janë më në nevojë. E sot është dita të përsërisim fort këtë mesazh dashurie për njëri tjetrin, për paqë, për harmoni, për dashuri, shëndet e begati në familjen e çdo shqiptari kudo gjendet, në Shqipëri apo jashtë saj. Gëzuar. Në këtë ditë e shtetë e Kurban Bayramit, një urim të përzemërt për gjithë banorët e qarkut Shkodër, shërbeft kjo ditë për më shumë dashuri, harmoni e bashkëpunim midis njëri tjetrit, e kryesisht në mbështetjet njerëzve të pamujtën atyre që kanë më shumë nevojë për ndihmën tonë. Gëzuar edhe ju. Dua të urojnë këtë ditë të Kurban Bayramit, jo vetëm komunitetin musliman, por tanë qytetarë të Shkodrës së mbar vendit, për një ditë edhe një sezon plot begati, shëndet në familje, harmoni. Shkodra është kryeqendra edhe harmonisë fetare, si kjo ditë e bukur sot, uroj që të shkojnë e gjithë pjesa pasuese. Gëzuar për shumë vjet Bayramin. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike në Shkodër, Luciano Boçi, uroi besimtarët musliman për ditë më të mira. Jam i lumtur dhe i nderuar të ndaj sot nga Shkodra urimin për një Kurban Bayram të gëzuar dhe të bekuar për gjithë besimtarët musliman kudo ku janë. Në këtë ditë të shenjtë të Kurban Bayramit, patjetër që mendja dhe zemra joni rikthehet atyre vlerave që ndriçojnë dhe i japin kuptim jetës sonë. Le të jetë kjo ditë një ditë drite me besim dhe shpresë, një ditë ku secili prej nesh e ndjen veten të përgjegjshëm dhe aktiv për të rikthyer ato vlera, për të ndërtuar një Shqipëri siç ne e meritojmë, të mbështetur në ndershmërinë dhe në të vërtetat e saj të pathëna. Zoti i bekoft shkodranët, i bekoft shqiptarët dhe i udhëzoft në rrugën e tyre të lirisë, të dinjitetit dhe të shpresës. Edhe përfaqësuesit e tjerë të partive politike në Shkodër uruan Kurban Bayramin. Përshëndetje, sot është një ditë e veçantë. Besimtarët tonë shok miq festojnë festën e madhe të Kurban Bayramit. Në emrin të Partisë Socialdemokrate, në emrin të deputetëve të Partisë Socialdemokrate dhe veçanti në emrin të këshilltarëve të Partisë Socialdemokrate duhet të uroj të gjithë besimtarët musliman kudo që ndodhen gëzuar e përshëmot Kurban Bayramit. Dua të uroj të gjithë besimtarët musliman kudo që oshin gëzuar dhe përshëndet festën e Kurban Bayramit. Qoftë kjo ditë një ditë të reflektimit për gjithë secilin prej nesh. Marrësi e të mira në secilin familje shkodrane dhe shqiptare. Gëzuar edhe një herë.